Me më që më të vrame. Ja fut patllak vetës në kokë, direkt, pam, pam, pam. 1 milion euro, zio, e kisha bo shtashër. Shatë ruletën e rusër. Live, më vdek familja. Live, në Instagram. Bojnë 1 milion euro, rëp ta bojë, zio. 1 milion euro. 1 milion euro, rëp ta rrotulloj. E ke live, 1 milion, 2 milion, rëp të zio. Ja vlen me i dhënë qaq dekër. Mos rritë të ta ftofin një. Ha? Dhe mirë. Janë të sjell do milion euro për TikTok. I them aty në milionerave, rëp, 1 milion euro ruletën ruse live. Me rrotullur. Zhllak. Po zio, po s'na sodhe në i porosi nga Big Show, e bur. A i pagun lekt? Po, ja ma, ai pagun lek, unë i paguj, po unë du qerase nga tyre. I Ka pini lëpja zonë. quti e... E me pagun. Porosini i pagu. Edhe Ore, këtë unë duhet me më sjell tjerë. Po unë çam Edhe të marrë, këtë zio, 20 euro bëjnë ato që do marrë unë, zio, 20 euro. Nuk e kaloj 30 euro. A i ke 20 euro më gjep? Po, Ha? Por jo, nuk kena nevojë për lek. Për lek hiç, vetëm i thënë Aleksi, marroj filmi. Bjerim telefon. S'kam telefon tjetër më rëp shtëpi. Mama son. Leje pra, s'ka gjë. I di unë. Ja, i bie ai. Unë s'doja me pi më orë, po me që që këtu pi ti, kisha pi dhe unë pra. A do hapim në i loj? O çuna, jeni 3000 veta live. A do më merr një loj kundra Alex? 2900 veta, fix and fix. Me qa e kena, o zio? Me i gotë alkohol. Me i gotë alkohol. Jo, ashtu që ashtu më qonë, tham, te spitali ushtarak, ata, këtu më bo, suruma, më fit. Edhe unë, edhe ti. Ja, ja, po qa, kush të rref ty e burra, po tallesha. Po thot tropve jam dopsuar. Në motër nuk ka pithësame që do pëso ty. Vetëm ti që nuk do pësohesh, o vllai. Po, Rëp, vak, super formi, tha. Ropt, o Jona, respekt. Ropt e shtëpia, o zio. Je, nuk do pësohesh kollaj ti, o zio. O Teo, respekt. Nuk e nga ta, zio, ti që dorëzohesh kollaj. 8 fitore pirit. Tetë, rop, me rop shtëpia. Ka thonë se të lati ka mujt. Jo, do O ndërim, po ku ke ardhur, vllai? Më tham që të kozin Alia si thash jo. Rop të zio, da ikim nesër hajmë në i drekë. Rop. Kush e pagun? Rop të unë, qa do i trapi, rop. E të që jonë, aty ku du unë, jo ku dushti. O ku do i trapi ty, rop. Okej. Ja. Rop të motra, sot kam dash me të marrë në kamerë, kam qenë me Tobin. Wow, sir! O çuna, 14 lule. Çfarë? Me qonë bëjnë. Me fitu këtë lojë në zio, keme pagu bilat e Big Show. Okej, Paket, patatina, gjona, 50 euro. okej. Ma merrni këtë lojë çuna ti marr birat. Po do ndarë. Eri atë kërë, zio. I lum pushka që në, kozi me të punë. I lum pushka. Së dyri pa kalim. Eri alkoholi, o zio, po. A i tu prit që në kos? Po, ro. Edhe kur? Për 4 muaj dhe në qarkullim, o zio, ro. Ro. Ro të shirë. Mashallah. Ro të zio. Patëm shku të shtëpisë te kjo doktoresha i pat thënë o gocë. E patën pa në eko o gocë. Në dhe krejt për gocë, na si edhe rroba njerëzit për gocë, si që kanë këto adetet. Krejta rrobat i kam shtëpi për. Për gocë. Shkoj i ditë unë, unë, unë s'para shkoj o zio, nëpër këto eko që shtur. Ja kupton, nuk nuk para shkoj, kam bezdi, nuk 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 kam qef me i pa fëmijët e vegjël, që du veç kur dali me e pa. E kam kështu, si kështu, si ti bezdie me shku me e pa në barke që shtur. Ene, i dit me rob shpije shkoj, thash, hajt po vi. Shkoj atje, veç më tha, edhe i them asaj që shikote, i thash, ore shife, i thash, çfarë, çun a gocë. Të këtyne e dinim krejt për gocë, veç kur, tha ajo, o çun. Era fshi. Era çun o tani. Nga që, kur o i vogël nuk, nuk duket mirë më zio, kam bën nga Po mos ndrysho mene gjatë rrugës bën atë gocë. Rob të shpisë, veç dali sa këllam, pa dash çun, dash gocë. Ka, ka njerëz o zio me rob shpije që deri 9 muajsh për shembull i kanë thënë gocë, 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 veç kur i ka dalë çun. Qa s'ka, bro? E, o çuna, mos shkruani kështu. Respekt ju rrit Zoti, mos i bëni këto gjëra. O çuna, hajde t'ja marrim i lë. Du fort, o Slems. Unë ti du fort, jo kështu. Na më shajtën, ati shaj jërë, zio. Jo, jo. Jo, nuk janë njerëz që i njoh, nuk i njoh. Ne jo, me, me që nuk i njeh ju qifsha motrat të gjithëve, atë kush shan, pa, pa, pa arsye, se kush Po, i po, kanë kush bërë shan, një po gjë. nuk ka sha kush. Jo, kush shan që i kanë bërë një gjë, respekte, ju, ju rrit Zoti se ju kanë bërë një gjë, nuk ju shaj. Po juve që s'ju kanë bërë gjë dhe më shani, motra. Nuk kam qef me sha vajt, du me pa. Nuk jem as i fort, as gangster, as asgjë gjë. Du me bëni i lojë që të me meti, në hallet tona. Të fortët kanë tjetër status. O çuna, atë keshit me ja marrë këtë lojë, dhe amane. Amane, o jona, gjujnë i gjë. Po ja trojt Zoti, o. Ta, ta pi me ex kjo tek got kam, ta pi me ex? Me ex. Uj, thot, kush është ujë për kokë denaros? Qa uj kari, thoni. Në koc, Ava. më darë dalim në klub sonë. Dalim, më, ku kena me ikë? Dalim, a sa tu. Në rëp të atë dalim, më lejnë në rëp të shpisë. Ku do me ikë? Cilin klub? Atlant. U si jes më lejnë, që qa jem të bërë? Në rëp të shpisë, asi dhe problemi s'kam. Ku po ikim, rëp? Sërdim duket me shikfor. Në në modër ku të dush, veç për në to e venin, thuj hajde merrëm, ikim. E lidhje për prenotim. Për Ha? tumje. Po të prenotume jam, jo the meri venin që po i thu që, që, që po vit, na bëjmë venin më të mirë. Ka që punë dun. Ku dush ikim, rëp? Për kokë familjes kam dash me të marrë sot. Më vdek shërëm, kam qenë me topin, tre herë u mata me të marrë. Më ka vdek i shok në Amerikë. Rob të, ata ka shkruajt njëri këtë komentin në herë. Mu nga mytë që e rëp, tu në bëj vlog. O ja, shifsha, rob, të o vlla, si nuk ndalet, ere. Ha? E di sa adresa pas ka pasur, po. Ka vdek i shok, po për mrapa i shkofsh, inshallah varrosin në gjithë. Në gjithë. Ti heqet ziu ca, rob të motra, kush shan? Rob blok. Më gaz. Na më ziu, vaj. Sa ke shku, sa ke shku. Robota s'kam pa në në jetën time të futesh. Kur? Ke net live, a kupton, dhe me pak njerëz. Se nuk rri kush me pak njerëz, fut robota, 5 euro bëjnë 100 Ja, ja. 5 euro bëjnë. Me fol drejt o gos. Kur fut robota, se me kanë të rrej vetën e qish. Apo, jo, ro, fik, jo, s'ke ashtu. O zio, rob, a e ke menu në herë, sa follow, po thujt vërtetën, tamam, jo me, as me exagjeru, as me thënë, gjas me më pak, as, sa follow mund të kishe, mos ta kishin mbyll kur adresën. Me hameni. 8.4 milion. 10 milion me nojën se do kishe. A, zio? Dhe i kishte më Me sa ta kanë mbyll në fillim të jo, zio? Relax, na patën lanë në 300 kë. Jo, jo, po jo, pa të shku një 500 e ca, po. Jo, këto tjerët, një dy, si mi patën lanë ka 2 muaj që shtu, ka 600, 520. Jo, jo, ke shku, ke shku, se të kam pa. Kur ke bë lojën e madhe, jerë ke pas. Qa e ka qenë loja me bukur, zio, që ke bë, në jetën tate? A? Për vitri. Ja pa të shi motrën që asaj loje. Ashtu të marrin pyetje se kështu i kanë thënë. Jo, ma qa pyetje, ku ka pjesë me që e merr zion pyetje. Bago. Unë zion e kena shok, e kena vlash, si jam unë nga ata që marrin pyetje zion. Tani unë kam zion shok, unë bëj muhabet me zion. Po ku ka pjedh motre që e merr zion pyetje, ju qifsha rëp. Rop, s'ka linda e hala. Bëj shota me krejt, unë respektoj krejt njerëz. Jo, më vaj, po qa thu më zio. Nuk jam mësu me ulë kanë më shumë. Po jo mos se të pyesim, ne të pyesim për lojën atë të pyet. Po, GK, për zotën a burri mirë kozë. Kush është Fekretja? Jo, jo, GK-ja. Ah, respekt. Dhe tha se të Fekreti. Fekretit i kam borxh, zio. Dy tigra. Në dhe i ki borxh ti, po s'e pranon. Nuk dihet sa borxhe kemi, ro. Hajt me borxhe të kesh pa vaj trapin. Gjëna që rregullohen. Po s'pate rëp borxhe je rëp kët. Po s'patëm borxhe, do të thotë kozak që ti jeto kot. Edhe Amerika ka borxhe, zio. Po fleto koz. Rop, e gjaj mirë kur jem. Po jo, po që me i thënë shtyre. Ti gocë, thot kur lind Mesina. Jo, s'ka Mesina, thuj del me Mateo herë. Sa vjen për me ka për të janë gjithë tre copave. Si Rop, që ashtu i kanë emër. Mateo Denaro, Messina Mateo Denaro. Messina. Denaro Mateo Messina. Ai e ka Mateo Messina Denaro. Jo, po sa mafioz, e ka, është mafioz. Po s'ka lidhje mafiozi. Thjesht më kanë pëlqyer emrat e zio, se ato janë emra. Po, është i fare inteligenti. jo. Ky, Denaro për shembull, a ke ngjuar ndonjëherë emër Denaro? Vakant. Mateo ka, po Denaro s'ka. Më ka dek i shok në Amerikë. Or për mrapsha i, për mrapa i shkofsh. Varrofshin gjithë me shokun. E ti thanë shkofsha për mrapa. Po djali keq, po djali keq. O zio, a do hajmë në i drek nesër? Ku je aty, në kamës, atë vi tani. Hajde. Hajde. Po ja, ta mbyllim live-in edhe po vi, rëp te motra do vi. A je kardar? Po për kokë çuni do vi. Tani po zuna bëj që do vi. Po çka me pagu më, po ç'lidhje ka me pagu, or do vi për që, po do vi me taksi, se me makinë del në njonin vetë tubi, do të më nej 3 ditë mrenër. Ato 3 ditë nuk bëhen o zio. Bëj llogari pse thot, nuk dal në orën 1, se do të shkoj një herë, e njohin makinën natën e i gjykin. Jo, mër kush me më gjujt si kam bë kujt borxh o zio, as e gacmoj as një vdek familja. Edhe me mra në njonin qaf i them iko vllai më lera se kam 500 halla, ka mundësi të gjesh në një rob tjetër. Jo po kënea ne, po ikë shoku. Ikë se ke nga tru derë, ikë andej. Po qa thuhet zio, nuk jena, a vlla. Ne du me pa, kam të bo bab dy kalamajsh tani, a do të më rrit kalamajt, a më shku në burg. Po jo vllai. Edhe me në ranë me një në qafë, i thena, ik o vllai na len hallet tona. Apo shkon e merë? Po, me. E kam përmend. Zgjem në ty? Si ta Po nënë motër, hajde mër vlla se të vi direkt, si s'vi me ty, që të thënë? Po një më vllai, unë s'kam bërë një... Po nënë motër, hajde më burë që ke, si që vi, po që të kam bërë, a, po, a po të kem bërë një gjë, po nuk vi, po s'di të kem bërë gjë, jo ty, po as kujt. Nis lokacionin. Nisja lokacionin. Në Allias, në Allias, që lokacioni, në Allias, shkruaj, Jo, Allias. Po shkruaj, Allias. Shkruaj. A që kua pika, kua më të dera. Në Europë të Allias, shkruaj, hajde aty dola, zbrita. Po jam marrë burë që, pa ja, vajnë, bos, derimin e kena shokë, bu bëshakarë. Pastaj unë jam të shku të dzirë, po na pren bez vari karin. Rëpte Aleksi me sy mylli shkoj rëpte motra. Se kena dashamira, kupton, e kena shok. Puna është me shku te në një që s'do të me shku, nuk shkohet. Do të presin bez. Po kujt i kam më kus më kërko kush, kush e kam... Rëpte, nisu, o Pablo, ka u nisë, rëpte. Kërcitën mesazhet të dzia. Po jam apo A ajo tu nisë ti nderim. Pejtar. Nisur. Për të dinë pëllumit. Tani nisët Kozaku, është me i makinë X-Pace, targa austriake. Po nderim, ma le mu Simonin edhe. 25-ës, më falë, 25-ës. Po ja vajin Kozaku si ka bosh kërkujt nënë motrën 4 mjesit. Që do ta bëje rrugën. Po më po pështua, po jo sa 6 minuta, jo, no. 16 minuta. Po e mbyll live-in pra në qoftë se është tu ardha i rëp. Prit të prit, mos e mbyllur. 4000 veta kaloni nga Aleksi rëp, se nga çaty. Jo, jo, sa veta jo, ke jo, live? s'ke për të kalu për kush. Kaloni nga Aleksi, sa ka live Aleksi? Po zio, Prit se 20 ka kam atë. Prit o këz. Sa veta ke live ane? 1600. Po çuna, a zë kjo qoftë po s'dolet 1500 veta ne t'ja kemi 3000. Të çuditet zio. Qa ku çuditet zio, rëp zio 3000, fshi mbyllet. Po çuna, kaloni, kaloni ne se do ikim ane nga zio. Ha? Kaloni ne se do ikim te zio, kaloni ane, kaloni ane se do ikim gjithë te zio. Ti gjon? Hmm? A u nisë rëp ta? Po e X-Pace mbyll pra. live-in. Po e po e mbyll live-in. rëp. Prit se 15 minuta do. Prit pa të firmosim letrat o zio. As ke marrë në i leje? Shtash i firmosit e bashkia. A je e sigurt? Pa, pa. Hmm. A ti këta mbyll live-in pra, zio? 4000 veta që jeni kënej, a ka mundësi me më prit tani? Po me më shku, me shku në i gjanë që s'shkoj, mos më dhon leje bashkia më qile që. Jo, më se erdha më burr. Jo më burr se, pa, jo më burr çfarë dite ka se s'jam të bëu, s'jam të ik me një vend që s'duhet me shku, burr. S'ka problem. Që ashtu vjen e shkoj. Puna është me një klub, me një gjë, problem. No, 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 no. I kena krejta këtu. S'kena nevojë për klub. Qa lekë Po ti a do me mlon me ardha, po do me mlon këtu më duket. Po me pas gjë unë o, o kozak jam i pari që bjem telefon bashkia, po dale pak. Ose që ato të vegjlit me kontrollu venin. Nuk i shpje e vjetër. Qa zio je. Rob ti në kontroll, o koz. 50 me 50 ka shku kjo punë. Ta heq këtë tipin fiksojmë, më ka vdek i shok. O ti qifsha rob ty dhe ti që ka vdek. Që me i thënë, në çmeni, ve. Në çmeni, ve, në çmeni, ve. O që më kanë kënaq të të lumë. O që më kanë kënaq. Që janë ato? Tulluma. A do në marrësh një tullumba të ziorët? Gjana ilegale nuk pranoj. Tradhti nuk pranoj. Kështu që jesh i sigurt. Të gjana që nuk janë legale, nuk i pranoj. Ilegale nuk i pranoj. Respekt, o kot, respekt, o bishe, të ujtë zorë. 500.000 follow kam bërë ziorë. Welham dhe dhe. Trujtë zotë. Rëp të Ka sa kanë myll pak o zio, ha? Sa ka duru kjo adresa që ke? 20 ditë. 20 ditë. Po si Po the? zio, po si ka mundësi e gjithë të kohë, burr, me gjithë ato gjona që ke në dorë, si se ke gjetë dot për çfarë të bllokojnë o vlla? Rëp të di krejt mirë. Si e di mirë, ha ma thuje. Ai pa. Po zio, po s'ka mundësi o vlla. Edhe atë Barrelo, sot me rob shtëpiet ka përmend ai Barrelo. Para ne kam dash me të marrë në telefon. Isha të fol me atë Barrelon, tha, edhe tha, mu dhe Aleksin, tha, na kanë shkatruar. I thash, po rob të shtëpisë, dhe Alex. Por uze. Po vllo. Po ko, shko marrë leje në bashki? Ti ki të marrë leje se, është nisa. Po thua nisër. Ika, ika për. O çuna, 3000 veta kaloni do jem te shtëpia aty të ku është zio.